Rritja e taksave vendore nga Bashkia e Tiranës mbi bizneset në kryeqytet ka sjellë reagimin e tregtarëve, biznesmenëve dhe shoqërisë civile. Ata kanë protestuar ndaj Bashkisë së Tiranës dhe kreut të saj Jerion Veliej, duke cilësuar vendimin e 30 dhjetorit të vitit të kaluar të padrejtë dhe antiligjor. Është fakt sot se dhjetëfishimi i taksës nuk është më taks, por është vjedhje. Është fakt sot që ky dhjetëfishim çon në falimentim me qindra dhe mijëra biznese, elë pa punë mijëra krye familjarë të këtij vendi. Është fakt sot që shërbimet në Shqipëri janë si në Afrikë, ndërsa taksat si në Amerikë. Ne kemi luftuar edhe gjatë periudhës së mjaftit që të nxisim reagimin qytetar. Ky është materializimi i asaj lufte që kemi bërë. Reagimi qytetar është gjithmonë i shëndetshëm dhe aq më tepër kur flasim për një reagim në kushtet e mbijetesës. Ata i bën thirrje kreut të Bashkisë së Tiranës që të tërheqë mbrapsht vendimin për dhjetëfishimin e tarifave. Gjithashtu tregtarët paralajmëruan se nuk do t'i paguajnë taksat dhe se do t'i drejtohen gjykatës administrative për zgjidhjen e kësaj çështje. Ktheni mbrapa supergjobat, i quaj supergjoba se janë supertaksa, se për ndryshe do t'ket pasoja të rënda. Ne do t'a qojmë gjykatë administrative dhe do t'a fitojmë. Tregtarët theksuan gjithashtu se nuk kanë ndërmend të tërhiqen nga protesta, duke bërë të ditur se së bashku me familjet e tyre do të jenë ditën e shtunë përpara Bashkisë së Tiranës.